Kryeministri Edi Rama e vijoi traditën 10-vjeçare të takimeve dy ditore informale me kabinetin për paranisje së pushimeve të verës. Zgjodhi si vendmbledhje të qeverisë te Pelenën e Tërmet Peqit, ku në zgjedhjet e 14 majt, Partia Socialiste arriti rezultatin më të thellë në rang vendi, e si shta vet Rama, rezultat të jetë publicitar. Kreu qeverisë thotë se kjo mbledhje dy ditore do të shërbej për reflektime dhe qarkullim mendimesh e idesh në prag të një sezoni të ri reformimesh dhe vetë reformimi. Formati këtij takimi shërben për të bërë një bilanc, çfarë ka arritur secila ministri dhe çfarë projektesh janë duke realizuar e çfarë nuk ka shkuar mirë. Në komentin e kryeministrit për këtë takim, ai flet për vetë reformim, që mund të jetë sinjali për çka do të ndodhë në shtator. Më e rëndësishmja, pjesë e takimit janë planet për secilën ministri për 6 muaj të ardhshëm. Kjo e lidhur edhe me programin politik të Partisë Socialiste, çfarë synon të arrijë deri në fund të këtij mandati të tretë qeverisës. Nga fotot e publikuara prej kryeministrit Edi Rama tregohet se nuk janë vetëm ministrat, të cilët duhet të raportojnë e të shprehin ide. Bashkë me ta janë edhe kabinetet ministrore, zëvendës ministrat, përfshi drejtorët më të rëndësishëm të tyre. Freskia e ujrave të ftohtë të Pelenës mund të shërbejë disa ministrave edhe për të qetësuar temperaturat e rritura brenda qeverisë, të dala në pa gjatë mbledhjes së Këshillit të Ministrave pa kohë përpara nisjes së asamblesë të Partisë Socialiste. Ky takim i Pelenës do të shërbejë Edi Ramës edhe për matjen e performancës së detajuar të çdo ministrie, krahas evidentimit të pakënaqësive konstante të Edi Ramës, edhe kur partia e tij bashkë me qeverinë mund të jenë në ditën e tyre më të mirë. Në kushtet kur Edi Rama është i vetëdijshëm për pikat e forta e të dobta të performancës së çdo ministrie, takimi i Pelenës do t'i shërbej për të kristalizuar lëvizjet e mundshme gjatë shtatorit, paralajmëruar prej tij nga Tepelena, kur foli për një sezon qeverisës reformues.